vazhdojnë, thuaj, thirrni Allah ose Rahman, sido që të thërrisni emrat e tij janë më të bukur. Mos ji zë lart kur fal namazin, por as mos e freno zërin tënd, lype një rrugë mesatare. Do me thënë, sipas ehli bejtit, pra në mëson profeti Muhammed dhe 12 imamët me Kuranin pandar, që kur hym namazin nuk e ki kabul nëse ti Bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillahi rabbil alamin. Spaku kaq me tuni zoni, me dëgju veshi, çka po flet goja. Ajo vetëm kjo nuk është e pranueshme. Kurani po thot, as mos e ngri zërin shumë me i pengu tjerve, po as mos e freno me undal krejt. Në heshtje nuk lexohet Kurani. Kurani lexohet alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Sa me një vetën, namaz sidomos, lype një rrugë mesatare, as shumë, as ullë. Dhe thuaj, lavdruar qoftë Allahu i cili nuk ka përmi për vete dhe në pushtet nuk ka bashkëpunëtor, dhe të cilit nuk i duhet mbrojtës për shkak të pafuqisë, dhe atë madhëroje me madhërime të një mend të. Dhe kurse si, për çka do të qoftë, mos thuaj, do të bëj këtë nesër. Pra, pa thonë, nesër kam e bë këtë punë, jo, mos e thuj, po nëse donë Zoti, prandaj thonë inshallah. Kjo është një mësim edhe për ne. E të mos shtosh nëse donë Allahu. Pra, shiko, dhe kurse si, për çka do të qoftë, mos thuaj, do ta bëj këtë nesër. Por duhet të shtosh nëse donë Allahu, inshallah. Inshallah, në Shqipëri, për shembull këtë fjalën inshallah e përdorin shumë njerëzit. Po tash kanë nis këta islamofobat, në vend të fjalës inshallah, s'po din çush me gjetë fjalë tjetër, e kanë marrë fjalën turke, kismet. Kismet, jo kismet nuk është fjalë shqipe, por nëse nuk don me thonë inshallah, thuje bare në gjuhën shqipe nëse don Zoti, sepse është urdhër për ty në Kur'an. Dhe thuaj, e vërteta është nga Zoti juaj, prandaj kush të don le të besoj. Kush të doj le të mos besoj. Shikoni Zoti, dikush thot, në Islam ka dhunë. Jo, kurse si, në Islam la iqra fi din. Nuk ka dhunë në fe, Zoti thot. Sepse shikoni, dhe thuaj, e vërteta është nga Zoti juaj. Kush të don le të beson, kush të don le të mos beson. Shikoni çfarë demokraci. Ne kemi përgatitur për mosbesimtarët një zjarr, tymi të cilit do t'i përfshi nga të gjitha anët. Nëse luten për ndihmë, do t'u jepet ndihmë me një farë uji sikur lëng rrëshire që u djeg fytyrën. Pa sa pije dhe vendbanim i tmerrshëm që është. Për ata që nuk i besojnë Zotin, ky pra është ndëshkimi. Sepse Zoti nuk të obligon, nuk të urdhëron ty, nuk të bën dhunë ti mi besu ati. Prandaj thot, o Muhammed, ti jepi myshte, jepi sihariq, jepi surprise, inna Allahe me asabirin, Zoti është me durimtarët, Zoti është me të shtypurit, fe beshiri sabirin, jepi myshte sabërlive. Zoti thot, ti vetëm të tregoju, ti qërtoju, ti përmendja fjallën time. Nuk është punë e jotja, a dojnë ata me pranu, as dojnë. Mirë po edhe ndëshkimi pason. Ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, ne me të vërtet nuk lejojmë t'i shkatrohet shpërblimi i atij që bën vepra të mira. Ata i pret padyshim koshtet e adnit, ku do të rjedhin lumenja, aty do të stëlisen me rath të artë dore dhe do të vishen me robe të gjelbërta nga mëndafshi i lloj-llojshëm, mbështetur në kanape, sa vendbanim dhe shpërblimi bukur që është.